Vega mi kaluar në moment të tjera të spektakli tuaj, emocione, momente të bukura, ndryshe, variete. Por, për çdo javë, absolutisht kemi reagimin nga anë të ndryshme të botës. Besoni që nga Australia e largët, Amerika, Evropa, e kështu me radhë. Na shkruajnë për plot, shpesher edhe i veqojmë, si që kam veçuar këtë javë. Sonte kur po shkon në spektakli juaj, ditë shtunë, ditë lindjen e ka Freskim Shkodra, të cilin e përshëndes nga zemra. Urime ditëlindjen Freskim! Freskim!